Këtu ngrihet dhe sulmon opozitën. Flet për Partinë Demokratike dhe financimet. Partia Demokratike nuk ka marrë kur asnjë financim rus. Në qoftë se i ka marrë, i ka marrë Lulzim Basha, dhe unë u them shqiptarve. U them shqiptarve kaq. Partia Demokratike u themelua si partia interesit kombëtar dhe i ka qëndrue. Rusve dhe interesave strategjike në mënyrën më të fuqishme. Fakti që dështuar në koridorin e jugut për u vendos tapi është një nder i madh i Shqipërisë dhe i qeverisë saj. Edi Rama, njeriu që e dinte se janë financime ruse dhe që i deklaroi Lulzim Bash në 2018 se ke fut duart në xhepat rus, bëri gjithçka ti mbyll dosje dhe ta marr peng. Dhe për këte ka faktet më të pakundështueshme. Cilët të doj të marrë vendim në gjykatës dhe të shofi se sa qesharak është hetimi dhe ja ti rasti. Partia Demokratike ka krijuar një komision hetimor dhe i kërkon përsëri Lulzim Bash të tregoj cila është origjina e parave, kush ja dha parat. Ka një raport zyrtar. Por në bllokimin e hetimit të kësaj çështje, përgjegjësi kryesore ka Edi Rama, i cili ose e bllokoi për ta marrë peng Bashën, ose e bllokoi me urdhër të atyre të cilët i kanë dhënë parat. Mos ju them një gjë këtu, ju them një gjë. Ekziston një dosje Mitrokin. Ekziston dosja Mitrokin. Të shoh pak Edi Rama se këtë cilin do të gjej në dosjen Mitrokin. Do vazhdoj historia ruse dhe këtu do jemi. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.